Disa ditë pasi NATO kritikoi Pekinin se po ndihmon Moskën në luftën në Ukrainë, forcat detare të dy vendeve aleate kanë nisur një stërvitje të përbashkët në një port në jug të Kinës. Ministria kineze e mbrojtjes u shpreh në një deklaratë se së fundmi forcat kineze dhe ruse kishin patrulluar së bashku në perëndim dhe veri të Oqeanit Pajisor dhe se operacioni nuk kishte patur lidhje me asnjë nga situatat ndërkombëtare dhe rajonale dhe nuk kishte shënjestruar ndonjë palë të tresë. Stërvitja bashkëpunimi detar që pritet të zgjasë deri në datën 17 korrik synon demonstrimin e aftësive të marinave të dy vendeve në adresimin e kërcënimeve të sigurisë si dhe në drejtim të ruajtjes së paqes dhe qëndrueshmërisë rajonale dhe asaj globale, raportoi transmetuesi shtetëror kinez, duke shtuar se në stërvitje do të përfshihej edhe përdorimi sistemeve raketore si dhe atyre të mbrojtjes ajrore. Stërvitja përbashkët vjen pas tensioneve më të fundit mes Kinës dhe aleatëve të NATO-s. Në një deklaratë të miratuar në Washington nga udhëhesit e 32 vendeve anëtare të Aleancës Ushtarake Perëndimore, bëhet e qartë se Kina po kthehet në fokusin e vëmendjes së aleancës dhe Pekini u cilësua si mundësues vendimtar i luftës së Rusisë kundër Ukrainës. Anëtarët evropian dhe amerikan të aleancës, si dhe partnerët e tyre në rajonin Indo-Pajisor, prej kohësh kanë shprehur shqetësim për kërcënimet e sigurisë që vijnë nga Rusia dhe mbështetësit e saj nazi, veçanërisht Kina. Në kundërpërgjigje, Kina i kërkoi NATO-s të ndalte provokimin e një përballjeje të mundshme.